Përkeqësimi i kushteve atmosferike i ka larguar pushuesit nga via bregdetare këtë fillim koriku. Durrësi është përfshirë nga moti paqëndrueshëm, i karakterizuar nga vranësira, erë dhe rreshje shiu të herë pasershme. Nga një vëshkim i bërë gjatë të martës ka rezultuar se plazhet e Adriatikut dhe shëtitoret kanë qenë bosh. Çadra të mbyllura dhe shezlon të pahapur, ka qenë kjo panorama që paraqitej në plazhin e madh. Vetëm pak ecje në breg dhe ndonjë i apasionuar pas dallëve që sfidon motin duke notuar. Shiu nisi në orët e para të paradites, po vranësirat që shoqëruan orët në vijim bën që pushuesit vendas e të huaj të shihen duke u larguar. Largimi nga plazhet dhe zonat bregdetare ka shkaktuar nga ana tjetër qarkullim të shtuar në akset rrugore, ndërsa temperaturat janë ulur në disa gradë. Parashikohet që fundjava të jetë pareshje shiu dhe pritet rikthimi i pushuesve në bregdet.